Një rast i rënd ka ndodhur të enjten në fshatin bardhësh të Prishtinës. Siç njofton policia, babai ka tentuar të vrasë të birin duke e goditur me mjet të fortë. Personi i lënduar është dërguar për trajtim mjekësor. Sot rreth orës 7 kemi marrë informatën se në fshatin bardhësh të Prishtinës, një person i dyshuar ka goditur në kokë viktimën me një mjet të fortë dhe të njëjtit i ka shkaktuar lëndime trupore, ka thënë zëdhënësja e policisë Flora Ameti. Lidhur me rastin, njësitet policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë nisur hetimet. Ky veprim është cilësuar vrasje e rënd në tentativë. Po ashtu të dyshuarit i është konfiskuar një armë, derisa është ndaluar në kozgjatje prej 48 orësh.